Premiri i Kosovës Albin Kurti ndodhet në vështirësi në raport me marrëdhëniet me ndërkombëtarët, por presidenti serb Aleksandar Vučić beson se fuqitë e aleancës po i lejojnë atij gjithçka dhe duke akuzuar përndimin, u shprese kundër sërbis po zhvillohet një luft hibride. Këtu vim të vendimit thelpsori vendeve përndimore, për të cilat duhet i emi të vetëdishmë. Ata lejojnë pushkatimin e sërbëve, keqtrajtimin dhe bullizmin e tyre, kurse albin kurtit i lejojnë të bëjt gjithë deklaroi presidenti serb duke theksuar se ndërkombëtarët i thonë atij se Kosova është shtet sovran dhe se nuk mund ta ndalojnë. Sido që të bëjnë sa do të mirë, konstruktiv të jemi, përpiqemi ta përmirësojmë pozicionin, të gjejmë zgjidhje, por në thelb nuk do të na ndihmojnë kurrë. Para asgjë Në fund, ata gjithmonë do të na thonë, e po nuk mund të ndalojmë Kosova është shtetë sovran, nuk mund të veprimet e tyre, tha Vucic teksa kësa dhe deklaroj, Albin Kurti provokon do konflikt, do luft me gjdo kusht. Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka humë për bështetin e përëndimorve dhe pse frika e qeverisë e Kosovës nuk është aqë pa bazë. Këto janë kërë e fjale a medjas Gjermanisht folë se zhvillimeve të fundit në Kosovë. Gazeta Gjermane në analizën e saj me titull Kosova i ashtë loje shkruan për historinë e gjatë të konfrontimit që ka Kryeministri Ministri Kosovës Albin Kurti ma e latët për endimor dhe konstaton se realisht bëhet fjalë për një kokëfërci që po e Kosovën me gjasa me pasoja për një kodë gjatë. Kurti e ka humbur, bështetin e Shëbaz dhe BES për Kosovën, jo Serbia, për Kosovë është e është tani po shiet në Bruxelles dhe Washington si punë prishëse në Balkan dhe kjo me gjithëse Beogradi që e ti obstruktiv, nuk e ka ndryshuar me të cilën që a se ka penguar zgjitin e konfliktit të Kosovës, analizon Gazeta Gjermane. Gazeta Gjermane noje zyrë hercajtung në një artigu me tilu i mbashkimi vendos sankcione kundur Kosovës, shruan se Bruxelli po i shtërngon vidën Kosovës e cila mbetet e pale në qëndrimin e sajtë fort. Brukseli dhe Washingtoni janë të zemruar që Kryeministri Albin Kurti në konfliktin për Veriun në Kosovës po ndiega axhendën e tij. Menaxherët perëndimorë të krizës e dinë mirë se çdo ditë që kalon rritet rreziku i përshkallëzimit të situatës së ndezur. Me masat e tyre, ata duan të vendosin Kurti në një presion të madh dhe ta detyrojnë të organizojë zgjedhjen në Veri si dhe të paraqesë propozimin e tij për themelimin e asocacionit të komunave me shumicë serbe. Nga nga tjetër kërëministri Albin Kurti njët për atë që a i nuk i ikën konfrontimit, por nuk mund të përbalet gjatë, pa bërgjë për kërkesat që vinë nga Washingtoni dhe Bruxelli, pasi Prishtina është në plana fat gjatë si nga ana ekonomike dhe diplomatike e varu nga perëndimi. Presidenti i Sërbisë Aleksandar Vučić në një konferencë për media nuk ka dhënë shenja për lirimin e tre policëve të rëmbyerr të Kosovës, duke thënë se nësit serbe që i kapën ata nuk e kanë kaluar kufirin dhe se me policet kosovar do të merren organet e drejtësisë serbe. Kreu i Shtetit Serb ka dalë në një konferencë për media pas thirrjeve nga Washingtoni për lirim të pakushtëzuar të tre policëve, pasi ata po mbahen me akuzat e rreme. Presidenti serb në konferencën rreth një orshe ka kërkuar lirimin e serbëve që policie Kosovës i ka arestuar në veri ditë të fundit. A i ka thënë se ky është kusht për vazhdimin e dialogut, nërsa përsa i përket ftesës së Borel, për takim u shgjend gjatë javës e arshme, ka theksuar se nuk ka vendosur ende. Ende s'kam vendosur nëse do të marë pjesë në një takim të tilë teknik, por do të jetë vendim taktik i Serbis, ka thënë Aleksandre Vucic. Ambasadori Gjermani jërë në ka reaguar pasullëme brutale ndaj i gazetarve nga bandat serbe në Leposavic. A i tha se pamjet ishin tronditse, duke pjotur gjithashtu se ku do të përfundoj gjitha kjo. Rodë ka kritikuar për mos reagim edhe listën serbe për dhunën ndaj i gazetarve, për të cilën tha se duhet bëj pjesën e saj për t'i ullur tensionet. Brutaliteti atyre skenave ishte tronditsës ku do të përfundoj gjitha kjo. Shumë e kanë dënuar këtë akt të papranueshëm dhune, por fatkejsisht deri më tani nuk shoh asnjë reagim nga përfaqësuesit e listës serbska. Përse? Të gjithë duhet të bëjnë pjesën e tyre për të depërshkallzuar situatën, ka shkruar ambasadori gjerman. Deputeti e Parlamentit Britanik Alicia Kearns ka reaguar pas thirrjeve të Departamentit Amerikan të Shtetit që Serbia t'i lërojë më një herë dhe pa kushte tre policë të Kosovës. Ajo u shpreh se e mirëpret një reagim të tillë të SBA-s që konfirmon edhe një herë ndalimin e paligjshëm të tre policëve të Kosovës me akuza të rreme dhe tha se vendimi i Serbisë është një akt i kundërligjshëm e mirpres konfirmimin e shëbave për ndalimin e palishëm të tre policve kosovar me akuzat rreme. Ndryshe nga vendimi i kurtit për kryetarët e komunave, ky është një akt i kunderlishëm, por ndëshkimi i shpejt erdi vetëm për Kosovën. Kjo është një hipokrizi, ka shkruar Kerns. Njësi i shvillimeve politike dhe i Florian Pjeber në një intervjis për Profil Pikat ka foljo lidhe me situatën e kryuar në Kosovë, specifikisht në veri të vendi dhe për qasin e ndërkomtarve dhe Kosovës dhe Serbis pas gjithë tensioneve të me amenatën dhe policinë e Kosovës. Bieber thot se përëndimi duke se në mënyrë ekskluzive po e gërkon fajtori në Prishtin. Si basti Washingtoni dhe Bruxelli po ushtrojnë presion në Mikosovën pasi mendojnë se mund të apërbaloj, por thot se një gjë e gjëtil nuk po bëdhe me Serbin dhe si pas historianit, një gjëtil kryon një imash fatal të një anshmëris për përëndimin. Duke folur për asin e tre polizve, Bieber thot se do të ishte një shkelje rëndë rezolutu së okobës nëse vërtetohet se Serbia i ka bjërata. Kjo do të ishte një skandali mandër komtar dhe i